Besimtarët ortodoks kanë festuar ditën e ujit të bekuar. Kryqi që u hodh në Shatërvanin në Lulishtën Vangjushmio në qytetin e Korçës u gjet nga 21 vjeçari Elvis Rakipi. Ai ishte në grupin e të rinjve që sfiduan temperaturat. Gëzuar edhe një ditë të mbarë. Jam i lumtur që ka pa kryqi. Në fjerë, procesioni nisi në kishën Shën Gjergji dhe u mbyll në Shatërvanin e Madh. Fitues ishte 15 vjeçari Angelo Davidi. Katër persona sfiduan njëri tjetrin në det për të kapur kryqin. Në Vlorë, Athanas Davidi arriti të kap kryqin në ujrat e ftohtë të detit. Kjo është një traditë prej shumë vitesh. Do kam 7 vite të tjera për vetë këtij që e kap kryqin. Në qytetin e Fierit, sot doja ta ndryshoja dhe erdha e provova në Vlorë, ishte një eksperiencë tepër e bukur. Të rinjtë në Berat nuk nguruan të hidheshin në ujrat e lumit të Cum për të kapur kryqin. 7 djem u futun brenda sapo At Johan Çako kreu ceremoninë. 22 vjeçari Vasil Tapia nga Lagja Goric arriti të fitojë. Në Durrës kryqi u kap nga 16 vjeçari Vasil Aleksi. Kapjen e kryqit ia dedikoi të dajtë të tij, i cili ka ndëruar jetë. Falenderoj Zotin që ndihmoi për ta kapur kryqin dhe ju uroj shëndet dhe mbarësi në jetën tuaj. Ja dedikoj xhaxhit. Për shkak se para shumë se një vit ja i ndroi jetë dhe këtë kryqi dedikoj vetëm atij, as edhe një personi tjetër. Në Sarand, kryqi i hedhur në det u kap nga 22 vjeçari nga Derviçani, Andrea Baruta. Për besimtarin ortodoks, kjo ishte hera e dytë që tentonte të kapte kryqin. Në Gjirokastër, rituali u krye në ujrat e lumit Drina. Ishte vetëm njeriu Enea Kondo që u fut në ujë për të kapur kryqin. Kapja e kryqit cilësohet si një bekim i madh për fituesin. Më pas besimtarët kanë qëndruar në radhë për të marrë ujë, si një simbol varësie për vitin e ri kalendarik. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.